I vetëdijshëm për etiketimin si tradhtar për qëndrimet e tij të fundit, kryesisht për nismën Ballkan i Hapur, kryeministri Rama postoi një mesazh të gjatë në Facebook për shqiptarët në Kosovë dhe drejtuesit e tyre politik. Paqja nuk fitohet me mjetet e luftës, shkruan Rama, teksa argumenton se sjellja e shtetarëve të Kosovës e ka ulur besueshmërinë dhe respektin e shtetit të ri në sytë ndërkombëtarëve. Prej 8 vjetësh tani më e dëshmoj në vetë të parë, trajektoren gjithnjë më në rënje të respektit e të durimit të tyre me Prishtinën zyrtare, dhe më dhembin gjithnjë më shumë shtrembërimet e buzëve të tyre, kur flitet për Kosovën. Rama kujton se si në Beograd, vite më parë, foli për pavarësinë e Kosovës, por sjellja e drejtuesve kosovarë në seancat e dialogut që zhvillohen në pranitë ndërkombëtarve, nuk e dëmton as pak serbin. Përkundrazi ja acaron prej vitesh tani më nervat e aleatëve tanë të pazëvendësueshëm strategjik, të cilët, për krejt fajin e monologuesve të Kosovës, Serbia u duket gjithnjë e më e pafajshme, ndërsa Kosova gjithnjë e më pak e arsyeshme. Pa cituar emër, duke ju referuar atyre që i quan marrëzira kinse patriotike, kryeministri përmendi rastin e një udhëheqësi që me sjelljen e tij humbi mundësinë historike të heqjes së vizave për Kosovën, ndërsa heqjen e kufirit mes dy shteteve shqiptare e sheh vetëm nëpërmjet Open Balkan. Është edhe një mundësi e re dhe e madhe më shumë në rrugën drejt njohjes së Kosovës nga Serbia. Kush nuk do që ta kuptoj pse Ballkani i Hapur e heq më në fund kufirin mes Shqipërisë e Kosovës, le të më thotë pse nuk e kanë hequr dot deri më sot ata që e kanë premtuar me bujë. Por nuk mendojnë kështu në Kosovë. Kryetaria e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila sqaroi për Euronews pse Kosova refuzon me forcë Open Balkan. Kemi mjaftueshëm iniciativa në cilat jemi në tavolinë, në cilat e themi qëndrimin, edhe ne, edhe Serbia, edhe Shqipëria, edhe Maqedonia, Veriut dhe vendet e Ballkanit Perëndimor. Prandaj, për qenë në një vend cili e ka një emër tjetër, me mekanizma shumë më të dobësuar dhe pa garanci fare për sukses, nuk është e nevojshme.